الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله ربه رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falë ndërime dhe lavdërime të së gjithë moni të kojnë vetëm Allahu fe qëplot. Ata e falëndërojmë për ti falje edhe ndim kërkojmë. Dëshmojmë se përveç Allahu nuk ka Zotë që meriton të adhurohet. Aja është një dhe i pashës. Sikur që dëshmojmë se Muhamedi është robi dhe i dërguari ti i fundit. Paqja, mëshira dhe begatit Allahu që ofshin bitë. Mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi të gjithë ata të cilët të pasojnë në rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Unë fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e paqes, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh, edhe lut Zotin e madhrushëm që këtë takimin tonë të sotëm, takimin tonë të parë, Allahu ta bëj takimin të frytshëm, ta bëj një piknisje për ndërrimin tonë brendshëm edhe tjeshtëm, edhe ta bëj një takim i cili me lejnë Allah të Azzawajgjelle fillon këto, ndërsa në baran gjennetet e ti në qinësit Muhammedit a.s. edhe gjithë njerëzve dëbatë shumë edhe të mirë që kanë qenë parë neshë. Une në diskutim edhe me disa për i blaznive, sonë të me lejnë Allah të gjellë valam, ndo të flasë për akide. Fakt, dhe të bojmë një hyrje në besim. Ndo të flasim sa e rëndësishëm është besimi në jetën e njeriu edhe shoqërisë. Ju të gjithë dini se njerëzit në këtë botë kanë qenë në kombe edhe në kulturët në ndryshme. Po nuk është mundu njëherë që ka pas njerëz pa besim. Edhe nga këto besimi ose akidje që na njohën gjuhën arabe, gjithsesi e ka kuptimin e lidhjes për diçkaje. Arabishtuat, el ma'kud, el leti, aqada alejha el qalb. Akide dhe me thonë diçka që zemra njeriut lidhët për ato. Nësa në gjuhën e fejës tonë, ose në përgjësi në nënkuptan el iman el kate bishej. Besimi i prerë për diqka. Dhe më thonë, kër njeri ju besën se diqka e mira po e keqe, është e sakt edhe besën për të mirë. Edhe nga këto, dhe më thonë, fillimisht, akide, në këtë kuptimi që na përsëqarojmë, përdiskutojmë, është një term i përgjithshëm. Që e përfshin edhe të mirën, edhe të keqen. E dinim që në Kur'an Allahu Azza wa Jalla i ka quajtur fe, edhe fe tjera, po? A dhe një kushëm të regunë në cilën ajet Kur'an Allahu Azza wa Jalla e ka përmend fen edhe për tjertë, një kaptin e dinit gjithë, kaptin e l-kafirun. Që ka thonë Allah? Lekun dinukum? Ju ka thonë, o ju besimtar, ju që nuk jeni musliman, e keni fejnë tuaj, edhe one, e kam fejnë ta. E a do me thonë se edhe feja atyne dhe feja jonë është e përtej? Edhe feja atyne dhe feja jonë është e pranuna? Natyrisht se jo. Edhe mu për këtë qëllën, Allah në Kur'an ka thonë, in në dina, in dhe Allahi, e l'Islam. Feje pranume të Zoti, është kush? Veç feje Islame. Dhe me thonë, akide edhe fejnë në kuptimin e përgjithshëm, e përfshin edhe fejnë e vërtet, edhe fejnë e jodhë, jodhë vërtet. Edhe besimin e vërtet, edhe besimin jodhë vërtet. Ana që kejmi musliman, edhe me lejnë Allah të zogjere sonde, kemi mundu me kuptuat akidin e vërtet. Akidin cilën Allahu Gjellu Ala e don, edhe kemi më kuptu, inshallah me lejnë Allah të të mundohet me sharun, edhe atë esencen edhe thejlin e qësaj akidin. Mëndë qka është akidin e vërtet, edhe cila është nësia e saj njëtën e njerëzve edhe njëtën e shqesërisë.
mas pare, kur të jemi tek akidja, duhet me pas parasysh se akidja ose besimi është diçka që i shtin njerëzit me lëviz, diçka që i bën njerëzit me desht edhe me urrej, diçka që i bën njerëzit me pretendu me thonë se kjo është e jemja, ose kjo nuk është e jemja. Pse që i pot e kanë pushtu Palestinën? Pse? A nuk ka vende tjera më të mira në atë kuptimin, do më thone, e zhvillimit edhe përparimit, për shembull Amerika, New York, me këqyrë në atë kuptimin, jashtëm kuptimin si përfatsor, o shumë e zhvillume, po pse kam pushtu Palestinën? Për arsye se besojnë se Palestina është tokë e shajtë edhe i takon vetëm atyne. Do më thonë, a i besimi edhe pse në këtë rasë është besimi ko, nuk është i vërtet, i ka shti me lëviz, i ka shti me lëviz, edhe me pretendu edhe me ndërmarë veprime për diçka dhe më thonë që në fakt edhe nuk kanë drejtë ata. Edhe rëndësia e akides, rëndësia e besimit, është që neve muslimanve. Me na bo me lëviz, me na shti në funksion drejta saj që në fakt e meritojnë. Për arsy se akidja islame është akidja vërtet. Akidja është sikur brumi. Brumi sa është brum, e keni pa që ka mësi me marë format në brumë. Edhe akidja kësisoj e brumos njerën, identitetin e njerën. Mënohet besimtarin me kriju, me formësu në atë formë, që ata me ba një besimtar, me besimtar të sinqer. Kur t'jemi tek akidja islame, e ka dhe një rol tjetër transition. Pra është se njerëzit në këtë botë, sidomos ata të cilët nuk janë të lidhën me besimin e vërtetë sa duhet, gjithmonë i mundon diçka. Për shembull, nëse njëri ndalet edhe mendon, kush jam unë? Unë kush jam? Do të thonë kuptimin prej nga ka marrë se njëri. Para se me u kriju, me ku kam qenë, pastaj ka marrë këtë botë, pasit që të vdes ku do të shkoj, për këto e prime cilën të këmë bënë këtë jetë, a do të japë përgjithësi dikujt apo jo, ato të liga, ato të meta, ato të dame që mi ka bo dikush, a do të japë dikush logari për ato, a do të hakemer në unë për ato apo jo. Në më thonë, është një qështje shumë rëndësishme, e cila synën me zbulu personalitetin e njerët. Në më thonë, une kush jam, qëfar krijese, cili është të rolë dhe misioni që ka marrë në këtë botë, qëka do të ndodhë me mu kërën do të shkoj për i kësaj bote, kërën do të desë, a do të merë fund jeta jem, apo on do të startoj një diçka të re, do të shkoj të dikush që do t'jap logari, do të më shpoblen edhe do të më dëshkon varsisht për asaj që në kam bua. E tash, në do të mundohëm, inshallah, me lejnë Allah të zëgjel, me kuptu bashkarisht me juve, qëka në dëvërtet, do me thonë besim, i pasër, akide pasër. Për arsy se u morëm vesh, u dakurdum se akide, në kuptimin e përgjithshëm, do me thonë, diçka që njëre e besan, pavarësisht, pa marë parasysh, se a është e vërtet apo jo. Sigur që feja, a është e vërtet apo jo, në kuptimin gjusor, quhet fe, por se a është e pranume, apo jo të kalal, kjo është qështi tjetër. E na me lejnë Allah, do të klasim për akiden e cila është e pranume të Zote, edhe do të mundohemi me kuptu esencën edhe thejbën e saj. E para, kur t'jemi tek akidja, tek besimi jonë. Kusht i domosdoshëm i besimit është dituria. Është interesant, Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, në jetin e parë, cilin e ka shpall, e i cili është? Ikra. Bismi Rabbi Kelladhi. Leza. Ky ajet kuranor ka ardhë një fond shumë interesante. E para, e ka një lidhje mrena vetë surës, që e ka një domethënie shumë të madhe, edhe e dyta, e ka një lidhje me surën paraprake, me kapitullin paraprake, që e ka një domethënie shumë të madhe. Shikoni, në fillim Allah, në fillim kapitullit Al-Alaq, që ka thonë, ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Ajeti parë që ka shpall edhe që i ka ra me konë në fillim të kapitullit Al-Alaq, ka thonë, lexo me emrin
e Zotit ton. E pastaj, qysh e ka përfundu Allah Azza wa Jall që të kaptin? Ka thonë në wasjud wa qtërëb. Në fillim ka thonë në ledza, me lejën e Zotit, me emrin e Zotit, ledza për Zotin, mëso për Zotin, mëso të vërtetën për Zotin. Në fund ka thonë, wasjud wa qtërëb. Kella la të të, wasjud wa qtërëb. Ka thonë, andaj ti, bës sejgjde, edhe afrodhu të kallaha. Dhe me thonë e ka bo një lidhje mes në fillim të kësaj kaptine. Në fillim që ka thonë? Ka thonë lexot, para se me të thonë beso, para se me të thonë falo, para se me të thonë agjera. Para arsye se akidja jonë, besimi jonë, nuk guxon me u marrë si trashëgimi. Unë jam musliman, pse këm pas babën musliman, pse këm pas nanë muslimane, pse rjedhë për një familje muslimane. Jo, rëndësia e kësaj është që ti me mësum. E pse ka lidhë i madhe Allah pikërish dhe me thonë akiden me diturin. Ngoni, në kaptinën para prake, cëja kaptinë është para prake, a din dikush? Para kaptinën së lale? Cële? Kaptinë e tin. Kaptinë e tin. Allah ka thonë, lëkad khalëqënë lë insanë fi ahseni të kujim. Shëqani, në jetën në kaptinën, surën e parë, lidhëshmëria me sa jetët para të fundit është, Zotin e rë pëthët mësëni, tani pëthët falën. Në kaptinën para prake, se është tradit të djetarët mësimat, që kur të komentojnë Kuranin, më ndonë me bo lidhje edhe në dërmjet surëve, se radhitje e surëve nuk është bo ka, pa ka një urtësi. Allah në kaptinën para prake, që pëthët, ne kemi krijuar njeriu në formën më përsosër. Në qëfar formën më përsosër? Në formën më përsosër prendshme, edhe në formën më përsosër tjeshme. Ja kemi dhonë shqisat e ndijimit, një rënin në ha, ja kemi dhonë shqisat e dëgjimit, shqisat e sheqimit. E një njeri që i ka këto veqëri, dhe me thonë që Zotë i ka pajis me këto sene, kënë njeri duhet me mësut për tjetën. Nga një, nëse sot bota investon për shambull, në pishojmë këta teleskopët, e këni po, për me shikun në qimë, ose satelitët, nëse bota investon me miliardë dolarët e. Edhe në fond, i len veç për muze, qëfar do më thonje ka? Skan. E Allah zëgjel neve njerëzë, për do më në të regunë, se ju si kërjesat më të dalune, si kërjesat më të vequne, si njerëz që Zotë ju ka dalu për kërjesat tjera, edhe me dituri, me intelekt, jo duhet me kërku dë vërtejka. Pra në që se besimi nuk është veç me fjallë. E dyta, kur t'jemi të kjo, është një lidhëshmëri shumë e madhe në dërmjet akides edhe ibadeteve. Allah Azza wa Jall e përmeni akide në fillim. Du më thonë rëndësime e vituris për me fitu besimin e pasër. Edhe në fund kaptinës që e përmendu në kaptinës e në alëp, tha osë gjithë vë këtëre. Bosejgjën edhe afrojt e zotit. Ka thonë njërë për djetarëve, shëntitit, njeri afrohet të këzoti mësë shumë të me namazë. Namazë është vejpra që mësë shumë të afrohet njerën, edhe namazë është në momenti ku njerë është mësë afrëti me kanë. Në cilin në gjendje? Për arsysë ka thonë për nga veja e samë, akrëb ma je kunu le abdu me rabbi i vë huë sajgjët. Njerë mësë afrëmi me zotin është kur? Kur t'jeshtë në sejzde. Edhe jo rasisht është bënë dërlidhja e besimit me namazin. Për arsye se namazin nuk pranohet nëse nuk e ki besimin të amat. Apo më në me vrejt? E para, besimi, për me konë besimi plot, duhet me pasë qka? Diturin, apo? Duhet me ditë. E dyta, besimi reflekton, sikur pas qyria. Rezet e saj reflektojnë edhe jashtë. Edhe besimi reflekton ku? Në vepra. Nëse ti nuk e ki besimin, nuk e ki edhe vepra. Qysh, a mund në kanë zuti kosh? Qëfar në dërgjidhje ka vepra me besimin? Pse nuk pranohat vepra nëse besimin kosh përre? Për arsysh se vepra i ka së kushte.
dy kushte. E para është cila? Na kur dojna më falë, për shemë këtë djale. Na kur dojna më falë, mas pare, shke bojmë një? Kur dojna më falë, mas pare, shke bojna një? E bojmë një të më falë për kënë? Për Zotin. Dhe më thonë, kusht të vepra, kur dojna me bo pa marë parasysh a namaz, a zeshat, a shka, e bojnë njëtë mas pare për kënë? Për Zotin. Pse? Për arsysh se gjdo vepër e cila nuk bohat për Zotin, qka bohat? E refuzohat. Dhe më thonë, nëse te, dhe me bo mirë diqka. Pa, e bënë sa për me të pa njerëzë. Për shambu, me arë në gjami. Une po vinë gjami me më pa shoku jam. A të pranohet në mazë? Jo. Se për këndu të me pas një? Për Allah. Për Allah. Dhe më thonë, kushti i parë të dhe, pra është shka? Njëti. Njëti. Kushti i dytë cëllë është? Njëra qysh për e? Bo, njëra po, për qysh? Njëra qysh? Si pas kujt njëra? Si pas fes. Si pas fes. Dhe më thonë, nëse ti për me bo një vepër, penzoj, ne e falim jetësin. Sare që adhe ka jetësia, farzi? Po që jam përdu mi falë 5. A më pranohet? Jo. Pse nuk më pranohet? Se është të është pranohet. Dhe me thonë, besimi e para, ne ka pastru zemrë. Dhe me thonë, qka në kur të bëj diqka, e bëj veç për Zotin. Edhe e dyta, une e bëj qysh e përcakton besimi. Për arsysh se në nuk mund më që me dalë jashtë fejs, edhe me thonë, akshomi 4 reqate farz, përbojmë 4, se gjuna. Veç akshomi 8, përbojmë 4. A le jo? Në të jo. Dhe me thonë, o shumë rëndësishme, me kuptun që na, kur të bojmë diqka, e bojmë për Zotin, edhe e bojmë si pas sënetit për jamberit, ale i salatu po salam. Më në rëndësia e të besimit është kjo, se reflektan në vepra edhe që është duhet një po, po diqka që është shumë e rëzikshme. Ajo është se nëse njëri nuk e ka besimin e pasta, kërejt veprat që ka i bënë, jënë të zero. Nuk ka nësë një sëva. Nuk ka nësë një shpërblim. Para më ndoni një njëri më falë krejt jetën e ti. Edhe në fundit, mos me përfitu kërgjë pej besimit ti, pej namazit ti, a nuk është zhgënim, nuk është nështë. Allah në Kuran i ka thonë Muhammedit Areisa, wa lakad uhje i lej, wa i lej ledhine min kablik, le in e shrek të le jahbëtan në amel. Ka thonë Allahu, Muhammed, ty është shpal. Qysh i është shpal edhe ty në që kanë qenë për teje. Se nëse i bën Zotit shok, nëse namazin tënë e bën edhe për njerës, nëse zëqatën tënë e bën edhe për njerës, nëse njetin tënë nuk e ki veç për Zotin, po e ki edhe për njerëz, thëtë le jahbëtan në amelok. Dhe prajote shkatërohet të përreshtë. A vi këpëta? Dhe mund t'i mund është më falë, me agjeru, pa nëse nuk e ki besimin e pasër në Zotin, atër qka? Orë zero. Para më ndoni, dikujt mund e mjë do kësem pa kiralë. Tash në pishojmë njerëzit ka përte, po? Një njeri punon një lokal, edhe tjetëri shkon rënë të nditën me ta. Në fond, cili paguat për tjene? Paguat pëntori. A i tjetëri edhe pse ka nejtë, nështë edhe ka punu, edhe të gjitha, nuk është pëntori rënë, po? Nuk paguat. Dëmë dhe në qka, nuk e ka pas besimin, nuk e ka pas drejtën e pëntorit, edhe njeri cili, nuk e ka që të besimin, nuk e ka dhe më dhonë që të identitet, krejt veprat, qka i bënë, i shkojnë pashtë. Dhe më dhonë, shumë rëndësishme me kuptu e para, se besimi, akidja jonë, kusht e ka diturin, e dyta, akidja është kusht për ibadetet tona, për arsye se nëse nuk e kena besimin e pasur në Zotin, nëse nuk e besojnë e Zotin që është duhet, atëherë, qka bëhet? Ndodhë që neve krejt që kemi bo ato
me na punë. E kur t'jena të është tek besimi, në thamë se besimi jonë është besim që e ka kush diturina, po? Nuk u dëzëm e thamë dikush, Zotë është një, edhe mos me ditë që Zotë është një. Allah në Kur'an nuk ka thonë thuni la ilaha illallah, po ka thonë falem ennehu la ilaha illallah, dije se Zotë është një. Dhe më thonë qëka, o shumë rëndësishme me kuptu që na kur të flasim për besimin tonë, kur të flasim për akiden tonë, me kuptu se besimi jonë, akideja jonë, kredoja jonë, është e mbështetne në parime logike. Qëka ka thonë Muhammed Aleyhi Salatu Vesselam, kur ju është drejtu njerëzve për misionet tina? Ka thonë, kul hadhihi sebili, ed'u ila Allahi ala basira. Ka thonë ju njerëz, ngoni, që kjo vëne që për ju thras në tonë, është rruga jam, në cilën unë thras me dhije, me argumente, me fakte, me dëshmi bindëse. Dhe më thonë, besimi jonë, nuk është besim, sikur me thonë, unë thash, la ilaha illallah, u bona musliman. E jo, te kjo obligim, edhe është kushti domosdoshëm, nuk është problem. Është kushti domosdoshëm që në mbështet me u bazu në fakte. Për arsye se kështu edhe kësaj është esenca e besimit. Nëse ndalemi pak edhe shikojmë punën e besimit në Zot. Në besojmë sa Zota? Një. Po ka tjerë që besojnë shumë Zota? Si mi drejtuna atyne? Në qka mbështetet akidja jonë, besimi jonë? Cilat janë bazat e besimit dhe akides tonë? Allah në Kur'an në ka pru një shembul logik. Që unë po këmë dëshirë ju me kuptu me shembul sa më tjeshtë. Pse sot pëndodhen shumë lufta edhe shumë njerës povrahen në Libi për shembul? Për që? Se janë dy grupe që pretendojnë pushtet, apo? Gaddafi pretendojnë pushtet edhe populli do me shkaku ata. Allah në Kur'an njerëzve ju ka pru shembul kësisaj. Lë u kane fihime alihetun illa Allah le fesedete. Sikur kish pas zot atje, përveç Allah në tokë edhe në qje, qka kish me ndot? Kishin më shatrua, po? Për arsye se dy pushtete për një sen në gjashëm nuk munën me egzistua, po? Dy pushtete për një sen në gjashëm nuk munën me egzistua. Dy zota me fuqit barabar nuk munën me egzistua, apo? Edhe i madhi Allah e ka mohu një gjatë tilë. Dhe më thonë, nuk ka mundësi me egzistu dy zota për arsye se kjo logikisht nuk ka ndonjë. E cilë është një problem tjetër që besimi se me ka zgjidhë, që një kosisht është kom problematik edhe vazhda me kom problematik. Është qështja e rinjallës, apo? Njerëzit besojnë se, dhe më thonë, edhe e shojnë praktikisht se jetojnë ata në këtë botë, vdesin, po asë njënë për tyre nuk i ka përjetun në rinjallë. Edhe mu për këtë qëllim, e mohojnë në gjallë. Shpesh e me i thëmë njerëzve, kemë e dhëmë përgjithësi pare Zotit. E aji që të thëtë hoxha, au që dikush që ka vdek edhe më në kalëzuneve. E besimi jonë, i thash, është besim që më shtetet në fakte, në dëshmi. Edhe me këtë rast, i ka pru dy argumente, dy natyrave shumë interesante. E para, e keni pa që në Dubai, në Dubai është ndërtu një ndërtes 800 metra, po? Edhe i ka bo kështë ka ndërtuat njërë, atë ndërtes, një njëra, po? Nëse thuhet qaj njëre që ka ndërtu që atë ndërtes 800 metra, nuk di me ndërtu një shpi një katëshe, a është gëllu? Qysh po di me ndërtu një ndërtes 800 metra, e s'po di me ndërtu një ndërtes një katëshe?
Që ka thënë Allahu në Kur'an surën An-Nazi'at, a antum ashaddu khalqan am is-sama'u banaha. Ka thënë ju njerëz, pse po mohani rinxhallin? A më zor është më kriju juve? A më zor është me kriju qiellin? Cili është më zor? Qielli? Sa është kompleks? A dini kush më tregu mu sa është numri i yjeve në qiell? Sa është numri i planeteve në qiell? Sa është e madhe kjo hapësirë? Kush e ka kriju këto? Zoti. Nëse Zoti ka kriju këto kaq madhështore, a s'ka mundësi me kriju një njeri që ndoshta prej hapësirës as nuk vret as toka se lema në vret edhe njeri? Dhe më kjo është natyra pak që inshallah Zotëllë në Kur'an ka pru shembuj për njerëz se si është rinxhallja. Edhe këta shembuj Zoti ka pru veç për neve. Ndyshe këta për Zotin nuk vlen. Për arsye se Allahu në Kur'an na ka treguar se kur don më bëj diçka, mjafton një urdhër i Zotit, edhe ajo kryhet. Po është e rëndësishme në me kuptu këto. Shembulli i dytë ose argumenti i dytë që Allahu në Kur'an e ka prun është argumenti i rikrijimit. Për shembull, ti e ke banu një shtëpi për herë parë. Edhe kur dojsh me marrë shtëpinë e dytë, a ki zër? Se ki zër, pse? E ki modelin. Para prakisht e këndërtu një shtëpi. Ta shtë e ki modelin atë. Këtë që ka duhet ty është veç mi pas elementet edhe ndërtohet. Allah në Kur'an ka thonë kësë sajtë. O hua lëdi i jebde u lë khalqa, thumë me ju idu, o hua e hua në alejtë. Ka thonë Zotë është shajtë cili kërjen për herë parë. A ke egzistu në herë? Jo, s'ke egzistu. Dhe më thonë, pa egzistu në heqë, pa pas modele para prake, Allahu Azza wa Jalla në ka kriju. E pasaj kur të vdesim, pra, Zotë në kërjen, pa i ka modele. Në të kuptim, në thonë, kjo Allahu ka folë për logikën tonë. Kjo zblenë për Zotën. Wa hua e hua në alejë, ka thonë edhe kjo është malet për Zotin, që ju me kuptu, ndryshet e Zotin nuk ka shtirë edhe nuk fale. A po kuptojnë? Do më thonë, në kur flasëm për rinxhalljen, ju tregojmë njerëzve, ju thojmë njerëzve, se për rinxhalljen, Zotin e ka pru, sa argumente? Dy si ma kryesore. Të para, se ka kryu seme shumë më të mëlajë se sa njerë. Edhe e dyta se, e ka kryu njerën edhe ka modelin i tina. Dhe me thonë, akidja i samë është akide, është besim që mështetet në fakte, në dëshmi, në logik, bindëse. Na jemi të interesun, i thash prej fillimit, që kjo ligjerat, në fund, kur të qesëm pikën, e ka për qëllim që me qitë pikën të besimi vërtet. Thamë se akide dhe me thonë qka? Gjithë qka besën njerët. Pa marë parasysh, a është e vërtet apo jo. E tash jena në volumëtim të asoj se qka është akidja vërtet. Cila është akidja vërtet. Akidja vërtet nuk mund në përshime në definicion. Po duhet me jetu, me kuptu, dhe me thonë esencën e saj, në rastin e që ne nga përmëndohemi me isë qarun. Akidja vërtet është një akide e cila e ka një mision, e ka një rol, e ka një obligim, e ka një detyrë e cila degëzohet në dy anë. E para, detyrë që ka të bëj me vetë njërën, edhe dyta, detyrë që ka të bëj me tjerë. Cila është detyra që ka të bëj me vetë njërën? Cila është roli akides? Qka synon me bo akidja i stanë? Ku synon me këthy njërëzët? Për qka në thrasim? A thrasim që njerëzit me u këthy ku? Në rrugën e vërtet. Me adhuru kënë. Me adhuru Allah. Me u këthy në besimin e pasër cilin, Zotje dënë. Për arsye se të kreshtet. E ka në akide me besu Trinitetin, apo? Po a është e vërtet? E akide e vërtet, që ka synon? Me i këthy njerëzit në besimin e vërtet, se sa Zotja jenë? Një. Në më dhonë qëllimi kur të është e personit, është që me i këthy njerëzit në ubinë së është veshtë njëzat. Edhe e dyta, kur t'jemi
tek tjerë, tek popull, cilë është qëllimi akides? Është me i qliru njerëzit për i robris njerëzit. Pse NATO ka intervenu në Kosovë? Më në qliru për i kujna? Për i shkallë, apo? E pse muslimat, akidja islame, besim islam, pse intervenon? Intervenon me i qliru njerëzit për i kujnë? Për i robris në besim, prej besimeve të imponume, prej besimeve të gabume. NATO kur ka sulmu, nuk ka sulmu me lule, ka sulmu me bomba. Edhe musliman, në kuptimin dhe më do nëse eksiston të shkaj e vrasht, kur t'i luftojnë ignorant, kur t'i luftojnë njerës të këqin, është në kuptim që njerëzit në u qliru. Nuk është e vërtet që kanë shku dikur musliman, edhe kanë në byt e kanë robru. Po kanë shku edhe që kanë bëhë, i kanë përhapë fjallën e Zotë. Te na kanë ardhë, edhe ne i kanë pru, ne i kanë pru fenë, ne i kanë pru fjallën e Zotët, e kanë përhapë mirësin, e kanë përhapë drejtsin. Më thonë, në misioni i besimit tonë, nuk është me thonë la la i la la, nuk është me bo veprat mira, po është që to veprat mira mjau për cilë edhe tjetër. Edhe do të shkojmë pak ma shpejt edhe ma thjesht në shala. Akidja, si përfundin në shala, akidja islame është një akide e cila përëdhën efekte të njeri edhe efekte të shëqëria. Dhe më dhëmë ti kur bosh musliman, që kjo besim ty ka me të eduku, ka me të bindë, ka me të bo një personalitet, një njeri që ki me dalu pëj tjerëve. E para, që është dalën të pëj tjerëve? Kur t'i ishë musliman, kur t'i ishë besimin e pasër, që është dalën pëj tjerëve? Apo më kalëzoni prej kushteve të besimit, është edhe besimin në kada dhe në kadera, po? Qëka dhe më thonë kjo? Po, po, qëka dhe më thonë kjo? Qëka dhe që të ndodhë në këtë botë? Êshtë të fërdu me Allah. Po, nëse ka dhe i baba, ka dhe i nona, nëse i rëdzumë, nëse ke pas sukses, nëse ke pas të mira, këto jenë cakim për i kujtë? E rëndësishme të akidja është që kur të edukon njerin, besimtarin, e edukon edhe e bënd të pavarën për i kejtë njerëse. Do me thonë, ti si musliman, me akide, me besim islam, ti je i bindën se as kush prej njerëzve nuk ka mundësi me të bëjë mirë as keq pa lejen e kujt? Pa lejen e Zotit. A ka ardhë një sahabi edhe kur e ka këshillu Muhammed a.s. që ka thonë? Ka thonë, wa alem enel umme lau i gjitemaat ala e jenfauke bishejin lem jenfauke illa bishejin kad kete me Allah ale. Ka thonë, dje se krejt njerëzit prej fillimit deri në fund, me u bo bashk me desh me ta bo një të mirë, që Zotis se ka shkru, nuk mundë. Ata ka me ta bo vesh një të mirë, që Zotis ka shkru. Ti, kjo nuk mundë kuptonë, se muslimonës do të murun. Po, na jemi të bindën se e mire dhe keqja, nuk mundën me ardhë, pa cakim të Zotit. Edhe e mire dhe keqja vinë, si sprovë për njerën. Nëse jesë mu, për shambull, ka ndodhë dhe e keqëja, ka ka flama, gripi, cilë është esenca saj? Sabrë. Ashtë sabrë edhe me u pastru pe i gjunahat. Dhe më do nuk ka të keqëja, ti jesë përru pe i Zotit edhe qka bën sabrë. Kjo është caktim i Zotit edhe une pajtaj me rëmë. E dyta, akidja i same, njerën e bën guzimtarë. Ti thret në qka? Në besimin në Zot, thret në qka, thret në moral, thret në qka, thret me adhuru në Zot. Dhe me thonë qka, ti e fiton një guzim. A ju kujtojtë Ibrahimi a.s. Keni dëgju për Ibrahimi a.s. Baba i pejgamberve. Kure pat polemikën, dialogën me popullën e vetë që i adhurojshin putat. Qka i tha Ibrahimi a.s. Ibrahimi e pa
një yll përfundoj thasmut me konë Zot. E pa dhe hanën pak me e madhe, thasmut me konë Zot. Pse? Shkoj hanë. Në mëngjes, lindi djeli, e pa djelin matë madhe, tha Zotit duhet me konë i madhe. Edhe lartë në qenë, tha kërë Zotit jemë. Pa në mbranje, kër përëndoj djeli, në sërta që ka fillim edhe fund, smut me konë Zotit jemë. Edhe nuk e adhuroj as yllin, as hanën, as djelin. Po u bim se Zoti është diçka që s'është në tokë, diçka që ka fuqi, ka forcë, diçka që ka kriju, diçka që i ka domthonë çdo sen është në dorën e tina. Edhe putat prej drumit dhe prej grurit, prej gurit, i preko nuk levizin. Kërkoj për ty në shërim s'ka, kërkoj rëshim s'ka, nuk flasin. Që e tha poplet vetë? Tha, o fin lekun, o li me ta, budurin me dunila. Tha, marre për juve, edhe qka padhërone, e vetësa. Në sen që së mund me bo vetit mirë, në sen që nuk livrit, në sen që nuk ka shpirë, në sen që nuk bën mirë as keqë, që shmund me konëzë? Dhe me thonë, akidja është që neve me në bo ma të budzim shumë. Na e besimtar, edhe mu nuk më vjenë marre me dojnë me thonë së një musliman, edhe besimi jam është më i mire. Akidja e ka edhe një rol edhe një kur flasim për njerin, e ka dhe më thonë edhe një rezultat shumë interesant. Na musliman të jemi gjithë bindur se njerin këtë botë jetan si pas përcaktimit Zotë, dhe fonë. Edhe krejt ajo që njerin këtë botë duhet me ba nuk dhe jashtë caktimit Zote. Njeri ka me fitu pasuri, ose ka me hum, ose ka me pas, ose nuk ka me pas, varsisht për jasaj që ja ka shkru Zote. Dhe më dhonë, qka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton se ne nuk vujnë apë i stresi. One nuk vujnë, si kur ata përshamu në përendim, që si del për i pune, e përjashtem për i pune, e varë vejta. Nuk ka besime në Zote, në po? Mendojnë se s'ka me pas qka me hangër, nuk ka me pas qka me bo, edhe të shka e barë vetën. Na musliman jemi bindën se furnizimi jonë është në dorën e kujna? Dorën e Zotën. Edhe të shka është të nëzishme? Ka thonë nëme prej djetarëve të parë, ka thonë alim të anë në rizki, laj e khudohu gajri fëtman në kalbi. Thëtë jam bindë se i darën të jam së mundë për marë kërkush, kështu që mu ka qetsu shpjeti. Dhe më kjo është soj përket rezultateve të akides për personin. Kësi forme edukon njerën, e bon mas pare që më mshlet vesë Zotin, e bon të guzimshën, edhe i alargon stresën. Kur ti jemi tek shëqëria, dhe më thonë, besimi thamë se ka punë me njerën, ka punë me shëqërinë. Na i kemi vlazni kanë, arabët, turqët, kritët e qkajnë muslimat. Ka që jënë të bardë, ka që jënë të zinë, ka që jënë ratës evropiane, ka që jënë ratës tjetër. Në mund të bardë, të verë, të zinë, të kushë. Kretë qka jënë? Jënë vlazën. Kretë muslimat jënë vlazën. Allah u këtë në Kuran, fa asbahtum bi ni'metihi ikhwana. E ju jeni bo me islam, me qëtë besim, jeni bo vlazni. E rëndësishme është me kuptu se akidja islame nuk i favorizon njerëzit kush ka pare edhe kush s'ka pare. Po i favorizon kush o musliman i mirë edhe kush o ma pak i mirë. E keni pa kur të bëhet haxhi. Qka veshë njerëzit? I hrama. Cili dihet që është i pasnë dhe i vafër? Kur të shkojnë në kodrën e Arafatit me bo dua, cili dhjetë i pasër dhe i vafër? E cili dhjetë që është i mirë dhe jo i mirë? Dhe më lanë të edhe në madhe la, po? Po na jemi bindu në këtë botë, se akidja jonë, besimi jonë, njerëzit nuk jenë danë të mirë dhe të këqi në bazë të parës edhe mungesës saj. Nuk jenë njerëzit të mirë dhe të këqi pëse njën është i bardë, njën i zi. Po i mirë dhe i keqë, është njerë i vërsisht pe i vej pra dhe veta. Nëse ke bo mirë, je i mirë. Ke bo keqë,
edhe pastani kur dynjas me kon, nuk bën mirë apo, Karuni ka pas parë shumë në kohën e Musa dhe Israel. Pas e ka besu Zotin, Zotin e ka fundos. E dyta, që ka shumë rëndësi të akidja, kur kemi të bëjmë me shumën, është mirëqenja. Qysh mirëqenja? Nëse njerëzit ja kanë friken Zotin, nëse njerëzit e besojnë Zotin qysh duhet, qysh ka thonë Zotin, e para në mesin e tyre nuk do të ketë mashtrim, apo? Nuk do të mashtrojnë njën e tjetin. E dyta, do të ketë solidaritet, do të adojnë njën e tjetin. E treta, nëse ka akide, nëse ka besim pastër, ata do t'i përkullen Zotin, do t'bojnë i badet. E kur shëshiria i ka sto elemente, atër qka pritet? Pritet vesh të mira për Zotin. Ka thonë Allah në Kur'an, nëse njerëzit e besojnë Zotin këtë formë, ja kanë friken, ka thonë, le fetahna alihim barakatim minës sema i wal ardhë. Si kur njerëzit me kanë neve, me naboj i badet, me besu Zotin, edhe mi apas friken Zotin, me boj i badet për Zotin, thët, na ja u këshim hap të mirët e dynjas edhe sjeve. Para më tani, për para dhe më tani, për mësëman të njënkon që shdu, nuk ka pas varfër. Ka da një mësëman me dhonë sadakën, zëqatën, se ka gjithë asë një njeri që ka nafë. Hiq asë një njeri varfër në kështu. Pse? Parashtu se kanë adhuru Zotin, edhe kanë besu Zotin ashtu si një. E na jemi të interesun, dhe me thonë, me adhuru Allah në Zëvgjelle, edhe me besu ashtu qysh ajka thonë. Edhe e fundit, ajme të sene edhe për përmbyllum këta, është se kur musliman e adhurojnë Zotin, e besojnë Zotin qysh Zotin ka thonë, atër ata arrinë në pavarësun. E dini pare se në ardhë islami, në botë kanë sundu dy perandori. Perandoria, Romake dhe Bizantin. Edhe krejt njerës, Arabë që ka jenë konë, nuk jenë konë të fortë, nuk kanë mujtë me egzistu dhe më dhëmë vetë jo. Po qka kanë pasë raporte me ato, kanë këtë punë një loj mitësie, një loj aliance, që shpërbojnë për shambë sot me shtetet e forta. E kur ka arë dhe islami, që e kam su njerëzit? I kam su njerëzit se besimi prodhon krenari. Me konë musliman, nuk do të me të arë të marë me ullë kry. Po me konë musliman, dhe me thonë, me konë krenar. Ka thonë Allah në Kur'an, Walillahi la izza, wali rasulihi, wali mu'minin. Zote, pejgamberi, edhe musliman janë krenar. Na duhet me konë krenar, na duhet me konë të levdur para njerëzve, edhe para popujve. Edhe mu për këtë qëllim musliman, që e mbo, kanë fillu me përhap fjallin e Zotin, me përhap fejn e Zotin, me përhap Kuranin, edhe sto dy perandori që kanë udhejsh botën, kanë ra, edhe jenë shkatrun, edhe ma kur nuk e në thynë histori. Në më thonë, akidja islami, është diçka që prodhon efekte pozitive edhe për shoqërin, edhe për individin. Shoqërin mas parim e bon që i shkrin dalimet mes njerëzve, këtë njerëzit janë barabak, e dyta ju dhuron mirëqenje, harmonin, edhe e treta i bon krenar, i bon pavarën, unë e do Zotin, që na me besu Zotin, ashtu qysh Allahën dëshiran, ashtu qysh e në kamësun, edhe lës që besimi jonë, jo me konë formal, jo me konë besim tradicional që shkanë besu njerëzit, brez pas brezje, po me konë besim që bazohet në Kur'an dhe Sunet, e na me lejnë Allah dhe Zogjele, në vazhdim, në ligjeratat në vazhdim, kemi me undal edhe në elemente ma interesant, edhe do të mundohet me pas parasy shumë moshën e ju, edhe përgaditin e ju, e inshallah do të t'i mësoj me i thjesht, do t'i mësoj më senet më interesant edhe senet që në bojnë më kukë. Pra arsy se nuk është dituri me mësu shumë, dituri që shkanë thonë djetarë, e
العلم ما حفظ. ليس العلم ما حفظ، العلم ما نفع. Rëkërdi të lija jeshe të jemë sëmë përmash, pa jeshe të bëndë të bëndë. Allah është për bleftë shumë, nëse kërë në e pyti në e diska që e... Ya Rabbi, ya alim al-hal, ilike wajjahtu l-amal. Ya Rabbi, ya alim al-hal, ilike wajjahtu l-amal. www.studiovizirinjeislame.net